Pjesa më e madhe e produkteve ushqimore që tregtohen në tregje nuk kanë etiketa informuese në gjuhën shqipe. Drejtori i Zyrës së Mbrojtjes të Konsumatorit, Hasan Stafa, tha për Radio Televizionin Skan se shritur numri i ankesave pranë kësaj zyre gjatë muajit të parë të vitit, 64 vetëm për qytetin e Tiranës. Sipas tij, mungesa e kontrolleve nga organet inspektuese për mallrat e importit ka sjell këtë situatë alarmante në tregjet shqiptare dhe shtresat më të prekura janë pensionistët dhe invalidët. Kjo sepse këto kategori konsumatorësh janë më të prirur drejt tregjeve të hapura dhe produkteve me çmime më të lira. Duke mos patur të ardhur ekonomike për të përballuar apo për t'u drejtuar një tregu, që është ndo markete, supermarkete apo tregjet të cilat ne klasifikojmë si më të sigurta, i drejtohen pikrisht këtyre tregjeve të hapura që përbëjnë rreth 60% këtu, fatkeqësisht përbëjnë rreth 60% të gjithë tregjeve në Shqipëri. Situata alarmante paraqitet pranë qendrave spitalore dhe shkollave të kryeqytetit. Janë rreth 70 subjekte të palicencuara që tregtojnë produkte ushqimore, por problematika më e madhe qëndron në faktin e falsifikimit të etiketave. Stafa thotë se subjektet të ndryshme po ndryshojnë etiketat e mallrave të skaduara që importohen nga shtetet fqinj dhe sidomos nga Greqia. Në Gjirokastër janë 10-15 punëtorë që paguhen me 10-15.000 lekë në ditë në një magazin të fshehur periferike në Gjirokastër që ne kemi burim në informacion dhe kemi, si themi, në vëzhgim. Pra, pikrisht paguhen 10-15 punëtorë me 10-15.000 lekë në ditë për të ndryshuar për bërë ndryshimin e etiketave të mallrave që vijnë nga importi. Situata mund të përmirësohet vetëm me hartimin e një plani pune për organet monitoruese dhe zbatimin e tij në terren për të parandaluar abuzimin ndaj konsumatorëve. Këta të fundit duhet të ndërgjegjësohen dhe të blejnë gjithnjë produkte të shoqëruara me faturë tatimore, pasi vetëm kështu mund të gjurmohen deri në burim të gjitha mallrat ushqimore të jashtëligjshme.